Përshëndetje edhe njëherë. Përshëndetje. Përshëndetje. Jem të bogati për me shku të ziplojni. E kem një dësta të mrena, është të merë vesh me këta, mas mjë rajtë. Unë jem të fërtë. Edhe ja bona të obligushme edhe një shoku të e marrë me mu, se për ndryshë s'po ta mundësi. Se shumë e kom bëthe në mave. Pe krymë kë, po njësim ka daldale, po përgatitem edhe po këshim që shka me nashku. E më ka rëzikë e dhore. Tardi. A, më gjithë përshë të nëte. Po i zatë zotë që të ngomë për të më përndu e gurë. Ja, më të përnë më majtë me një në ndorë. Po, mundë të gjithë më shumë mundë të shkrejtë. Po, a? Kënive, mundë të mundë të gjithë. Që të me është ato me dhjetë të telefonë. Që mundë të posta të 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 Një 4-5 vetë, a dojmë rëziku me hytë, unë i fundit. Se unë e kom bëthën e madhe fartë, ju e dini. Më ju kalëzaj drejtë me 5 mene që, ja kom njësë edhe mu drilë, sash. A me hypë, a mos me hypë, a me hypë. Po hajtë rëzikova, këtu e kemë rallin. Kërë, hajde. Kjo është Kingu. A që e kemë dinën. Allahin arruj se pasha shpirtin e asaj none. Ja kom njësë mu drilë. Sot që a në qizu ma shumë, të banë ku të shkojmë atje. E shuhi, me mora telefonin për me këqy një ka një që shpëllshuam. A mos mëj me majt atje, në zipline veç në ashtë ta me evin për GoProje. Shihim të rani. Qy është dhe... Këtë për vjemë në shuj pari e në hazu që shkën sistemi. Falim ka tuta. Këtë vjemë në shuna une, të gjalli. Une ta një dina. Në farashka, u kohën e të shanë të mbrinë të fundi të qaj e zeza. I qaj dy gurë të të tyre në largohen, unë që mba në drejtë. O bo u jorë, ka e dhejtë se bukën. Kom drejtë, Tarde! Tarde! Hajde din, hajde! Alla hile e ka drilë. Shpirë ti për nësën. Ja, besfar. Zisha me thonë, adrenalin e shpu, ju kësha thonë marrë me përvu një herë. Nuk e di i sa është mimi? 10 euro për person. 10 euro është për person marrë tu. Pja vlejke, besë se shpesojmë që e keni bëhtan e mojë. A kalëzove që jetu të fartë njëherë? Jo, se si më tutë, hesë. Hesë të këmë tutë, ka pushin për hekë, i zdi jam u kanë bo flokë kretë petë, nështë ta? Ja, shumë një një. Okej, që kjo është, ta është të kemë shumë të po shkalla, vishën të shkalla shumë të njëra. Edhe të këshumë që shumë shkonë, që këne, ha? Po, vetëm dhe kështekin, edhe dhe që atje, kjevë të kalenurë. Qashtu? Po, edhe kalenurë. Interesant, nga ka pëlqyn. Unë e menzion ka shkejt të poshtë. Jo për najses edhe jom kogjaj fartrimi. Që shëpat edhe aty në eld, vish pak të mon ashtë të sekon pak të mdridhen.
Po shpesojmë që... Opa! Qa? Ata? Po shpesojmë që keme bo dhe një sen interesant. Më ka zëj... Se të besoj që e ka bonaj, ku është prit në që ato shumë. Edhe... Po vazhdojmë të kirri, ta shka daldale. Vishë që të shetë, ju ka zëj shosh se... Ta një mundi me thonë, hej, hej, shokam dridhen kompë. Jo pe i tupe, se kom. Po veç ashtu punë e muskujve, si jom të ushtru fitness. Qërë? I dhjo ushtru. I dhjina më rritë. Okej. Shijem të veni. Kjo galzojmë që tu i kemë edhe do shkalla shumë bukra. Qo ka me e dridhë kjo ka pak, shka se dërimi pas qëtash qërë. Në ashtë ta e manin me në video në parki aventurave që i kemë pabo. Po se tash ti... Ka daldale mos pa dridhën. Ka daldale dhe mja njësë më këtu qështu me vloga, ama me vloga interesant. Jo veç vloga pa lidhje. Pa me të bukra. Hoppa! Po mbjen që kjo GoPro nuk është të jam, ja? Kështu që përfundoj qëtu. Paramenoni 650 metra. Se thash kilometra, 650 metra kem flyturu kështu në air. Në alësia sa ke edhe një 70 metra, 30. Qëta dhe shpejtësia akon për 1050, sak se di. Tash kam në udosh dheri atje në altë, në kom me shku. Logaritme, kejt ka daldale. U kry, Bob, jep i pak! Kukku. E paska me asi, e që mërë. Me... Ja, e paska pas të e gjnesh pa partikal, sigurisht. Ndodhi edhe kjo, e përshëndesim këtë dosti nuk e di ku shokon. Edhe besoj nështë ta që s'ka me kap shumë mirë, së është GoPro. Panë që vitë. Ja. Shikusi juni. Qa ka ndodhë me kirrin? Nuk është ku gjo e rëzikës me diska, kjo është normali. Që po ndodhë ke, një që një farë rypis të. Që atërë për dashi mi janë ndru krejtë, nëse për ndryshe kur për ta hup ke ujt ka pakirri, për kësë se di ku i ka, ama kur për hup ke ujt ka pakirri, për dashi mi janë ndru që atërë për ndryshe për shkike këtë motori. Kjo është një ona për i senëve që s'kisha qare, është që pëqej sët, para si me shku të ziplajni, pëqej sët pjekry që të senë, plus, në lështë që jesë më shto. Për qësim shtonë, plus dhe drita shtu ja kom qitë gjelë për ta në shkëdi natën besoj që kom ja o kalëzu edhe një sen tjetër që o ka në vjen nëse më zbom marak fërt për këtë senë se kjo kur gjosë është plus dhe një sen tjetër që o ka në vjen plus kur t'ja ndrojmë shto du me përvu du me jebë vish pak po niva, kështu që du përgjigje për juve e shtu e një farë interkulleri me qitë du me thonë Lanjaka, qëka është interkuler. A javlin mi aqit që ato asë javlin? Për me ta majtë motorin stofta, qka dione, plus vojnë e motorit në stop. Nëse dikush din diqka rësajna, letë ma shuna i komenta në i mesajja. Edhe një sen tjetës, nëse më këshoni se më që bëgjimit. Edhe një sen tjetës që përna vjen është se pja qesim një svej leshtë. Kjerën e kryme, nga ka kushtu pak. Po, parëmënën e një sen këtë ju kalëzaj stash, keni më lujtë. 270.000 km, a i mund me ato senet po? Në në këpek. E shtë më kalëzun. 270.000 km, edhe rrypi asë njëherë nuk ju kanë drukjerët. Qa me ndonjë për këtë sen? Normal, me sa e dione, rrypi ndrojë qdo 90.000, ose 100.000, zisa është, 100.000, nuk e disa. 272 km pa ju ndru rrypi kur. Plus edhe një sen e kish pas do faje dhe probleme. Ama ta kisha gëllëzë që shukon rrypi. Plus, ka mu dasht edhe diska tjetër. Ka mu dasht me qukirin. Qa las ka në svilleri. A së fuat ku ja kom qitë të kurti nëse e manin menjo. Duhet me shku edhe njëherë për shkak se ka njësër në divrit. Edhe nuk jem pikë mirë. Amo tash, kur të shkaj kësë me, du mja qitë pak ma jashtë. Së di, nëllë? Shtë mirë është. Po jetë. Jetë, lëhamdulla.
Të dole zërë të jëj. Uja, për nuk është njësë dhe reja. Të katër të atë ja ke ndru. Të katër të atë, vesh këto disit që ja ke ndru, së s'ka pas nevoj. Në më njerë? Hajti. Po shkoj shpejt te njoni këtu. Po këshyri se këto farat që i kom përpara nuk ish mirë mja ndru djema. Edhe këto mas që ja kom ndru kom gabu. Për shkak se në qofë se nuk ja blenë originale shumë keqë se po më ishin edhe me ta kol kjerë. Instalimi që a kjo falsë. Kështu që dritat kom pamenu me abo led. Amo nuk im kamenoj mo. Arsyja është se pëtut na kom kollajt komplet. Se falsë, normal në zehen ato. E këto që i kom qëta shpromenti njën original erit jenë robotike, po gjomat që i kam përpore ju kanë ngritë shumë. Nuk po dija mi polirat, a mi janë ndru komplet, kështu që për këtë rësujë përshkojmë po këqyëm nëse ka dikun mi apli, vetë gjomat edhe mi jam ndu. Me konë që i rrënë drita që shdo, e më falë një zoni. Dhe të me lo. I shumë bon. Shtu i ka pas përshta. Ja s'ka e më të ishtë. A, shto? Kalë shu ujtë i konë, s'pëdi. A mos kjo konë rrypi, s'pëdi a konë gjendje. A, më sreshëm se nëzët. Kje bëllë? Për presin, edhe? Po, edhe shto. Edhe shto e ka pasë preshtë. Nuk dija që shkon është ki. Kështu jam janë ndru. Uoh ku punë e unë. Që një bërë lazën që akum blej pasha bërë. Për që ta nuk dhëtë me prësit në online të në herët. Spray later. Pasha Allah nuk po di aq bende. Nuk po di qati që qati që mësut ashtë në lesi. Spray di aq il bende. Aq spray later Allah. Ku me qitë këto? Ku? Kanë zënë? A qitët ki pasha Allah në qitët? Lek, qëtë ma mullo. Në shpil. Sa zëtë me kja kërë, jo kështu i bukur të këka. Ta mën të këka. Mi t'ja qitë gol dyshë i t'lek. Ky ti shtohet shpejtësia, ti shtohen 5 meher. Zdo mja që t'kes pëllar, jema. 8-5, ja shtën. Ja, s'pja qes kës pëllar qërë. Jema, se ka shqoti. S'pja shtëj kës pëllar eqë. Po këshyri nëse ja shtëj nëjë bishka shumë tjetër, shumë. Pak ma t'ma t'a një që që dhiko. Edhe o s'puat me ndryshu se s'me kam pik një që t'ash. Plus dritat, 300 euro min reqë. Para menoni, 300 euro mi drejt dritat, ku ki poj? 300 euro ja blen biletet kallët krejt, 300 euro ja blen dritat e reja. Shpesej që ka përqy kjo vlog se dili pak shumë dzet. Masarën me bo like, 5000 like a kësha pas jep këtë vlog. Vlog, falni, edhe shqim kësë në të video në tjetër, së dhejrë atër. Peace out.